Më i madh. Po kjo varet edhe nga angazhimi i partive. Ti ke bashki, sidomos që janë kufi me sidomos me Greqinë, që kanë një pjesë e mirë e fushatës është angazhimi i njerëzve të cilët vinë ditën e votimit ose vinë një natë para, çon si ka. Do kjo është dhe çështje si është strategjia e fushatës të palëzgjidhje të caktuar. Dhe patjetër që të dy partitë tërheqin njerëz, simpatizantët e tyre më të flaktë, patjetër që vinë dhe votojnë, kandidatët tërheqin njerëzit e tyre. Domethënë, kjo është një proces normal i fushatës. Kështu që ky numër përjashtohet kësaj radhe për shkak se ata kishin mundësinë të votonin nga vendi ku ata jetojnë. Kështu që kjo është një pjesë e uljes. Qartë, qartë, qartë. E dyta, patjetër ka dhe një lëvizje demografike të popullsisë. Është gjëja më normale, mund të kenë në Tiranë, jetojnë në Tiranë apo mund të kenë ikë gjetiu, kështu që po nuk është ndonjë Dhe ky është, do të thënë, kjo është arsyeja e kësaj diference. Kam një pyetje tjetër. Zoti Demo, si përgjigjesh atyre socialistëve që pak besonin te ty, sepse rezultati 15-2 që ti ke ruajtur si drejtues qarku për herë të parë, një garë të nivelit kombëtar, jo lokal, pa qenë një politikan i skalionit parë, pra duke qenë kryetar bashkie, do të thënë, okay, ju bët sepse je rishtar si drejtues qarku, por në krahasim, fjala vjen, me drejtues qarku të kalibrit kombëtar, fjala vjen, si zoti Klosi, zoti Çuçi, zoti Shalsi, zoti Majko dikur, zonja Spiropali, do të thënë që kanë një status ose profil politik shumë më të lartë se ju. Si u përgjigjesh tyre ti që pak besoni se Ervin Demo do të arrijë 15-2-shin në Berat? Është shumë e thjeshtë. Fushata është gjithmonë lokale, fund ditës. Dhe mos harrojmë që unë kam pasur fatin të drejtoj bashkinë qendër qark. Një bashki e cila ka pësuar një transformim të jashtëzakonshëm, i cili në fakt nuk ka prekur vetëm qytetarët e Beratit. Po? Por në fakt është në një lloj mënyre është përjetuar nga të gjithë banorët e qarkut, sepse është normale që duke qenë bashkia qendër qark është vizituar për arsye rekreative etj etj nga të gjithë banorët e qarkut. Dhe unë, me thënë drejtën, kjo ka qenë një nga zbulimet më të këndshme të mia gjatë fushatës, që Berati vlerësoheshe aq shumë nga të gjithë banorët e qarkut. Edhe merrese si shembull ndryshimi për atë çfarë ne duhet bëjmë në qark. Dhe këtë e bënin vetë qytetarët e qarkut të Beratit. Dhe kjo patjetër mua më dha një lloj avantazhi, po e quaj deri diku, në atë çfarë ishte e rëndësishme, që ishte ngritja e një fryme pozitive në të gjitha bashkitë. Dhe qofse ka një gjë që unë do ta veçoja, që të jemi sinqert, këto janë zgjedhjet e katërta që unë bëj në Berat. Pra, tre lokale, Dy lokale, dy të përgjithshme. Do të dy lokale vetë ju Po tani, për kryetar bashkie edhe 21-shin në Berat, ne kishim një rol të rëndësishëm në bashkinë e Po, si Beratit ishe në zgjedhjet e drejtues? përgjithshme. Po patjetër, patjetër. E, do të jo, se po thash në nivel në nivel Jo, po dhe nivel drejtues të janë zgjedhjet e para, s'ka lidhje. Nivel drejtues je i Po parë, flas, po ato i unë dyja kam i kishe- përjetuar, s'më kupton. Po? Thash që unë kam qenë i përfshirë në katër palë zgjedhje në Berat. 19, 21, 23, 25. Çdo 2 vjet. Dhe patjetër që është normale, aq më shumë për shkak të pozicionit që unë kam pasur, që është një pozicion shumë i rëndësishëm në gjithë kontributin që ne japim në terren e tjerë me radhë, aq më shumë me punën që duhet bëjë kryetari i bashkisë e tjerë. Patjetër që unë di të bëj diferenca midis fushatave, por ajo që unë dua të diferencoj është kjo. Ne kemi ndërtuar një fushatë tejet pozitive. Tejet pozitive, pa tensione. Jemi munduar të mos krijojmë tensione edhe të brendshme midis kandidatëve. Ne kemi harxhuar shumë energji me njëri tjetrin dhe unë besoj që ne arritëm të gjenim një formulë. Po si, se për shembull kandidatët do garonin me njëri tjetrit, zoti Demo? Po patjetër, gjëja e parë që ne bëm ishte ndarja në territor i E ke ndarë, kandidatëve. do të thënë, kjo ishte e caktuar kështu në mënyrë Jo, do ta rigoroze? them unë, jo, se do ta shikosh te vota që secili ka marrë diku tjetër. Dhe ajo është gjëja më normale, sepse secili do marrin votat e vi miqve të vet, se është ngarë. Por ajo çfarë ne bëm ishte që dhe mua më vjen shumë mirë që kandidatët e respektuan këtë, ishte që secili e dinte shumë qartë se kush do ishte territori që duhet mbuloni nga pikpamja e punës për të plotësuar detyrimet e fushatës. Sepse territori duhet markuar, qofse dikush, sepse është normale, gjithë kandidatët fushatën më të lehtë për ta bërë e kanë Berat. Ka më shumë votues, Sigurisht. Është zonë urbane, ti nuk lodhesh, i nga një pallat te tjetri. Po, po, Hysen Buzali ishte surpriza? Rezultati që ka marrë Hysen Buzali deri tani, patjetër është një rezultat Surprizë, habitshëm. Shumë pozitiv dhe me thënë drejtën ai e nis pozitivitetin nga votat që ka marrë në Skrapar. Në Skrapar. Sepse pothuajse Skrapar ka marrë pothuajse aq vota sa ka pas PS-ja, disiplina atje ka qenë e gjitha mbështetje për Hysenin. Dhe arsyeja pse ajo ndodh, është sepse dhe penetrimi në Skrapar është shumë i vështirë për kandidatët e tjerë. E tjerë, të sepse është zonë e vështirë, sepse ti duhet shkosh, harxhon kohë, është shumë larg, fshatrat janë akoma dhe më larg, dhe ju e dini shumë mirë, dhe një që është kandidat në Berat, nuk ka kohë ti të harxhoj të bëj 2 orë me makinë me vajtë në një zonë, kurse zoti Buzali e ka krefur gjithë territorin atje dhe e ka dhe të gjithë kandidatët e ka filluar fushatën datën 12 mars. Dhe nuk e fillojnë fushatën në 12 prill. Si ata që pretendojnë të fitojnë zgjedhjet duke ndenjtur mbas në shtëpi duke parë Netflix. Edhe pastaj thonë që pse vin vota nga diaspora, se tani po pe Netflix. Normal që s'merr vota. Kështu që unë besoj që të gjithë kandidatët kanë bërë kilometrat e tyre, edhe patjetër që pjesë e kësaj jo, fitore... Jo, të lutem, më thuaj pak për zotin Fadil Nasufi, që është një personazh jo thjesht shumë i njohur, por ka një eksperiencë shumë të gjatë dhe si rezultoi zoti Nasufi në këtë garë? Ka marrë vota për dy arsye të thjeshta, kishte një avantazh më të madh se kandidatët e tjerë, sepse patjetër ishte në zonën e Dimalit, si deputet i në territorin, por patjetër kishte Beratin, se tani duke qenë 3 herë kryetar bashkie, patjetër që ti ke një lloj avantazhi. Domethënë në letër, jo të gjithë kandidatët janë të barabartë, sepse është normale që një që është deputet sot nuk është i barabartë me një vajzë 26 vjeçare që është rishtare në politik. Tani ne duhet ne Po Enriketa Jaho, si rezultoi? Doktoresha? Doktoresha patjetër ka bërë një punë të jashtëzakonshme, e fokusuar vetëm në zonën e zonën e Skraparit. Besoj edhe në Poliçan, por sidomos në zonën e Skraparit. Dhe kur un kam qenë këtu herën e fundit, kam thënë që fitoria do të vijë nga Skrapari. Kështu ke thënë. Edhe për ca arsye të tjera. Edhe rezultati i Skraparit është jashtëzakonisht pozitiv. Nuk e di ke parë ti shifrat apo jo, po? I kam parë shifrat, po ajo që unë duhet pyes është, ky është kthimi i Partisë Socialiste në Skrapar? Sepse ka qenë kam thënë edhe një gjë tjetër herën e kaluar, kam thënë që PS-ja do të krijojë shtratin e vet natyral të votave të majta. Po jo vetëm në Skrapar. Ka ndodhur kudo. Po ti e merr nga Skrapari me që andej vjen Osumi, edhe ti e merr kështu për shkaqe jo, është rikthim gjeografike. Rikthimi i Partisë Socialiste në Skrapar? Se ishte bastioni i LSI-së. Ishte pa diskutueshëm. I pa diskutueshëm. Po ke diferencë shumë të madhe. Midis po e quajmë midis koalicionit opozitar, që është PD LSI bashk, edhe Tani do të pyes për atë. Çfarë ndodhi tani? Dy deputet ata të listës mbyllur, zoti Jeno Bozo. E para një, si shkoi fushata, se pak informacion kemi, patët probleme me kampin kundërshtar, me takimet, me vizitat që ju bërë? Fushata, jo, absolutisht. Që të them drejtën, fushata ka qenë shumë e qetë. Çdo problem që është ngritur është problematik artificiale. Po pa, sepse ata kanë shumë pretendime. Ju keni vjedhur votat thonë. E dakor, dakor tani ata, po ata kanë nuk e di sa zgjedhje u bën tani që thonë ne i vjedhim votat. Por unë do të jap një argument për këtë të vjedhjes votave. Në qoftë se ti shef rezultatet, trendi i votave të Partisë Socialiste duket qartazi që është ai trend që ne kemi shtratin ton. E vetmja gjë që ti shikon në rezultat është në fakt mund të lexosh qartazi, është dobësia e kandidatëve ose dobësia e listës opozitare ose mënyra e të bërit fushatë dhe aq më shumë kur ti ndërton një fushatë mbi tone negative, edhe aq më shumë kur e personalizon fushatën shpeshherë duke bërë intimidime në mënyrë direkte publike për njerëz që merren me fushatë, ky është rezultati që merr. Prandaj ne nuk Jo, unë po t'jepja në momentin do thënë, sepse shikueshmëria është shumë e mirë. Ah, okay, thashë që kishte dhe Jo, jo, shikueshmëria është shumë e mirë. Dhe por na ndjekin goxha. E kuptoj. Dhe besoj që Një nga avantazhet që ne kishim ishte mënyra e të bërit fushate kundërshtar. Po, si ju përgjigjeni, këmbëngul te kjo, si përgjigjeni ju akuzave, për shembull Lefter Maliqi ka bërë një akuzë shumë të rëndë, domethënë na vodhën votat. S'e kam dëgjuar. Çka ka thënë? Jo, e ka bërë mbrëmë, në mos gaboj. Pse është e rëndë kjo? Ata e thonë çdo palë zgjedhje këtë. Po e thonë palë zgjedhje tani mos ta thonë ato. S'është më e rëndë, sepse kur ti e thua çdo palë zgjedhje dhe asnjëherë nuk vërtetohet dhe ajo përsëritet, po të bëj një pyetje unë, a ka mundësi, të lutem Roland, më shif pak. A ka mundësi Jo, doja të nxirrja këtë deklaratë. A ka mundësi, po s'ka nevojë se the, a, thelbi aty ajo është, kam një zgjedhje. A ka mundësi të ndodhi që ore mbase këta nuk i duan njerëzit? Se mirë një herë, dy herë, tre herë, katër herë, pesë herë. Po mund të ketë ndonjë probabilitet që në fakt këta nuk e kanë pëlqyeshmërinë e njerëzve. Atëherë i bie që ju keni fituar se Partia Demokratike është në këtë situatë? Një fitore ka shumë arsye. Po? Asnjëherë një fitore nuk arrihet vetëm për shkak të një faktori. Dhe uh, unë besoj që fushata e Partisë Socialiste, mesazhi pozitiv i Partisë Socialiste, drejtimi që kryeministri, kryetari i Partisë Socialiste i bëri fushatës, prekja e territorit nga kryetari i Partisë Socialiste, në Berat ka qenë dy herë, për kësaj radhe ne bëmë një veçori që u prekën të gjitha bashkitë. Vajti edhe Skrapar. Ishte Skrapar, Poliçan. Disa vitesh, ë? Po, për Skrapar, Skrapar, Poliçan, Kuçovë, Dimal, Berat. Do tempi i fushatës ka qenë ka qenë ka qenë shumë i lartë. Mesazhet kanë qenë pozitive, integrimi në Bashkimin Evropian patjetër ka qenë një mesazh që ë gjente sidomos le të themi reflektim te një pjesë e mirë e votuesve, jo të gjithë, jemi të qartë sepse ti duhet ta segmentosh pastaj në një lloj mënyre retorikën se si ne e bëjmë fushatën në terren, por ajo çfarë solli fushata e Partisë Socialiste ishte po. ishte ishte një le të themi një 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 dritë shprese për shumë njerëz për atë çfarë ne presim gjatë katër viteve që vijnë. Ndërkohë zymtësia që ne kishim përballë, që ata njëherë dy ditë këtë punë bënin, jo ku ta di unë, ky po bën këtë, ai po bën atë. Paska qenë aq vaj fushata, paska pasur nga këto. Jo, jo, në Facebook i kanë bërë, ore. Po, vetëm Facebook, jo në terren. A, jo në terren. Nuk e di unë çka kanë bërë terren ata, se ata s'kanë bërë takime në terren. Si, s'kanë bërë takime në terren? Unë nuk kam parë asnjë aktivitet politik. Do me thënë, edhe njëherë, për shembull, ju keni vajtur në një fshat të Beratit, po them unë Lapardha, po e fus kot, po. apo dhe një fshat tjetër. Ju në atë kohë nuk keni parë asnjë aktivitet paralelisht? Unë të këshilloj një gjë. Po? Fatmirësisht politika sot shumë transparente, sepse ne vetë politikanët kemi rënë pre e dëshirës që çdo aktivitet që bëjmë, sidomos kur janë të mirë, ta pasqyrojmë. Merrni analizoni fushatën, sepse s'ka nevojë të flas unë, sepse dhe unë nuk është se ndjek ata nga mbrapa. Po, sigurisht, Por stafi kur patjetër që bëjnë që ne ndjekim dhe rrjetet sociale të, sepse pjesë e fushatës tani është dhe fushata ë po e quajmë virtuale. Dhe nga raportet që unë merrja gjatë gjithë kohës, nuk nuk shifeshe asnjë takim, përveç takimeve hapëse dhe mbyllëse që ata bën, me ardhjen edhe të drejtuesve të tyre politik. Ë ata nuk kanë bërë asnjë takim në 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 një lagje të hapur që mund të jenë, që mund të kenë qenë më shumë se 40 veta. Po. Ata kanë bërë takime në lokale, në ku ta di unë, lokale fshati të vogla etj etj. Më bëri shumë përshtypje pritja e Edi Ramës në Çorovodë. Do të ishte më shumë se sa e mendoja që mund ta prisin. Çfarë ndodhi? Ishin shumë më tepër nga ti ç'ke parë. Ne na ka ndodhur një gjë atë ditë, njerëzit nuk e kanë kuptuar nga ekrani. Ilir Meta, ish presidenti, ish kryeministri tha që ishin të ardhur. Bëri një status zotëri. Ja dëgjoj. Po? Po jam dëshmitar okular i atij organizimi. Ë aktiviteti ishte ishte planifikuar të bëheshe në shesh. Po ra shi. Ra shi. Dhe ne u zhvendosëm te kinemaja. Te kinemaja. Te, te Pallati i Kulturës. Pallati i Kulturës. U zhvendosëm te Pallati i Kulturës. I cili nuk është mbushur ndonjëherë me atë çfarë çfarë më thanë dhe qytetarët e Skraparit. Për të, për të mbushur është mbushur, po kishte edhe jashtë. Kjo ndoshta ishte. Dakor, tu do dal pra. Jo, jo, nuk është mbushur se aty nuk mbushën vendet. Aty ishin të gjithë në këmbë. Domethënë nuk ishte problemi që ti ke 500 karrige dhe ishin 500 veta. Ti brenda Pallatit të Kulturës, po? ke pasur dhe në korridorin hyrës, se edhe në dyert anash. Te holli. Ka qenë ka qenë i gjithë i mbushur dhe ne na ka ngelur fatkeqësisht që ne u ndiem shumë keq, edhe i kërkuam ndjesë edhe gjithë mbështetësve të Partisë Socialiste dhe ne mund të kemi pasur mund të kemi pasur jashtë diku te 800 deri në 1000 persona. Po pse erdhën ata? Çfarë çfarë i shtyu? Se ata s'ishin banorë të Çorovodës, mesazhi... ishin dhe të fshatrave, besoj. Jo, patjetër. Domethënë, fla, kur flasim Çorovodë, flasim fshatra. Bashkë me fshatra. Ai ishte takimi për po e quajmë takimi përmbyllës ose hapës me të dyja bashkë, se një takim u bë në në Skrapar për gjithë mbështetësit e Partisë Socialiste nga çdo fshat. Kështu që ti kishe banorë të gjithë territorit. Ata erdhën për një mesazh, me thënë drejtën, që mua më vjen shumë mirë që ne kemi arritur ta kthejmë këtë gjën pozitive. Ë ë ata patjetër ishin aty për Edi Ramën, patjetër ishin aty për mesazhet e fushatës, patjetër ishin aty si dëshmi e një atmosfere pozitive që është krijuar tashmë në Çorovodë, se dhe ti s'e besoje atë rezultatin. Edhe shumë të tjerë, edhe në Çorovodë s'e besonin rezultatin. Jo, unë e besoja sepse dhe tjetra kishin disa kishin disa elemente dhe tjetra dhe tjetra pse ishin aty dhe unë duhet ta them këtë gjë, po? Sepse kjo është përgjegjësia jonë tani. Po. Është rruga Berat Skrapar. A, tani më dole këtu se herën e parë ne e fokusuam te rruga. Po. Zoti Rama tha për rrugën Berat Çorovodë, po nuk e kuptova si nuk e tha qartë atë Berat Përmet, Berat Korçë, Berat Gramsh. Këto s'i tha qartë. Tani Ne nuk po bënim prezantim teknik të Jo, po duhet t'i thoshte ai ato, pse? Ato rrugë, ato rrugë, ato Rama, atëre, kryeministri Rama e ka deklaruar edhe kur ka bërë ë ë le të themi pasqyrimin e programit që ne kishim për për fushatën 2025, e ka përmendur. Po, kur bëri ato projektet. Patjetër, patjetër. Po. Ë dhe ë mua më vjen shumë mirë që ne jemi shumë afër kësaj dite të madhe për gjithë qarkun. Që unë shpresoj fort që në 2026 ne ta fillojmë atë që e hanë drejt të gjithëve, sidomos banorëve lart. Dhe ju e dini shumë mirë se sa e vlerësojnë ata atë rrugë. Domethënë, jo, jo thjesht rrugën Berat Çorovodë thoni ju. Po ato do bëhen të gjitha akset sepse rruga në vetvete po? merr valencë, merr vlerën nëse ti bën lidhjet. Pa diskutim. Kështu që do ju ajo është pjesë e konfirmoni këtë Berat Çorovodë rikonstruksion. Jo rikonstruksion. Po çfarë? Trase e re. Rrugë e re, po, rrugë e re, rrugë e re. S'është rikonstruksion. Çorovodë Përmet tre urat. Çorovodë është lidhja, është lidhja Potom Vithkuq, që do bëhet pjesa dhe Çorovodë Gramsh. Po. Do të tani këto nuk do të fillojnë gjitha në një ditë. Kur fillon Berat Çorovodë? Ne ne shpresojmë të fillojmë aksin më të gjatë, që është Berat Çorovodë në 26-ën. Dhe këto janë projekte të cilat do të lidhen dhe teorikisht do mbarojnë në njëjtën kohë. Po këto nuk janë projekte. Këto nuk janë projekte që mbarojnë për 6 muaj, se duhet të kuptoni që ato janë rrugë të cilat Jo, jo, ju i shpjeguat herën tjetër. Dhe s'dua të s'dua të Ajo çfarë është e rëndësishme është perspektiva e qartë që ne tashmë kemi për mënyrën se si. Se më duket mua sikur ndihmojnë Beratin shumë. Kush? Këto rrugë. Do të thonë Çorovodën po, po Beratin e ndihmojnë shumë. Është Shiko, unë mendoj që uh, ato ato ndihmojnë gjithë qarkun. Jo Berat. Ato ndihmojnë, unë e di ju e keni vështirë ta besoni, po ato ndihmojnë edhe Kuçovën, edhe Dimalin. Po Kuçovën dhe Dimalin pse? Ja ta them unë pse. Si kjo gota. Kur kjo mbushet, kjo fillon dhe derdhet. Berati po arrin një numër të jashtëzakonshëm vizitorësh. E ke fjalën për turizmin. Dhe ne na duket qarku i madh, po po u bën rrugët, qarku është shumë, shumë i vogël në sipërfaqe. Dhe ti do kesh një lëvizje të jashtëzakonshme sepse aty ka shumë çdo bashki ka gjëra, domethënë fati jo dhe kjo është Shqipëria. Në fakt nuk është Berati vetëm i bukur. Por, Skrapari është shumë i bukur, Kuçova ka pikat e veta, Dimali, domethënë, ne në çdo zonë që jemi, ne kemi gjëra për të treguar. Mund të jetë natyra, mund të jenë produktet, mund të jenë, ku ta di unë, kulinaria, Tani, si fun, më fal, te kjo pjesë, si funksionuan kryetarët e bashkive në në këtë drejtim? I se ju përmend, i Kuçovës, i Dimalit, të, të fushatës, të fushatës. Jo, të fushatës. I i Kuçovës, i Dimalit, i Çorovodës, i Poliçanit, sepse ju besoj ata jo i keni angazhuar, po i keni pjesë edhe të projekteve. Unë kam qenë vetë kryetar bashkie dhe di shumë mirë rolin që ka një kryetar bashkie. Po tani ky tani që si je kryetar bashkie, kush si punojnë në vendin tënd? Kush punon për drejtimin e Beratit? Është siç parashikimit ligji, është kryetari i komanduar e tjerë, nuk diskutohet. Por unë kisha shumë pak kohë që kisha i larguar nga bashkia se para 5 6 javësh kam ikur, 7 javësh s'e mbaj mend tani. Por ë roli i kryetarëve të bashkisë është është shumë i rëndësishëm në një fushatë. Për një arsye shumë thjeshtë, se unë ta thash edhe më parë. Fushatat, edhe ato kombëtare, në fund janë shumë lokaliste. Politika është vendore, thot, thoshte Tip O'Neill, kryetari i Kongresit Amerikan. Politika është vendore. Kështu që ne ne patjetër na merr kjo vorbulla e madhe, por jo, kur shkon tek ai fshati i thellë, është vendore. Kur shkon tek ai fshati i thellë atje, mesazhi duhet të jetë për atë. Për atë hall që ai ka. Dhe këtu kanë ndihmuar kryetarët? Kryetarët janë crucial te kjo gjë. Është shumë e rëndësishme, sepse se po patjetër sepse e para kuptohet që çdo kryetar bashkie për definicion është njeri politik, edhe nga pikëpamja e hierarkisë, edhe nga pikëpamja e hierarkisë politike janë njerëz shumë të rëndësishëm. Do të veçosh një nga këta katër? Apo të katër njësoj punuan? Shiko, nuk janë të pesë gishtat e dorës të barabartë, por.